Ky serial mbështetet nga Art Motion, Prince Cafe, Comodita Home, Vipa Chips dhe Advanced Clinic. Tani presim konferencën për gazetar në aeroportin e Prishtinës Limak, aeroportës i Gjyrishyrys, ku presidentja, kryeministri dhe zëvendës kryeministria do të na informojnë për takimin në Bruxelles. Se çfar lajmesh do të na japin për liberalizimin e vizave, mbetet të shohim. O, ku, mëllë se janë se lojme të shohim e apo him në vrup! Qa për dhejnë anë shumë vizat, a? Anë kanë shumë, a? Ana i liberalizum vizat, a? Qka e? I pas kënë liberalizum vizat për juve kusovarë, a? Qka vizat, qka vizat? Jo, vizat për pa vizaj. Qësh për pa vizat? Qashtë të pa vizat, fëp me shku në Gjermani i kërë! Ku jetë të shku, maj? Për me shku në Gjermani i pa vizat. A po, a e dhune për fi? Ku, ku pa të te? Pra, se nuk jem gjithë shku atje për qep, për jem gjithë shku në vizite vlovi. I gjithë ditë një bërgë. Bërgë? Pse ana i kanë shu vizat kështu me nashtim bërga, vala që kjo Europa gjithë na i kanë gullë. Hej, Allah hile oj popullot e pa ditën, a jeni më normal kush ju tha, qa keni, ka dalë të shumë i qa pëthënjë. Oj pajtes, qumërë, bërin tisat goti, shkojmë shumë e veru për spurtë për pjetë, pa viza belesh e! Belesh? Pse ana i kanë bërgë kështu pa pare me shku gjithë ka? USA, I'm coming! Me, a sa pare duhet mi pos? Qysha me pare është me shku në Evropa? Qka bre? I kanë bërgë vizat me para? Pëshur shanë viza? Hej, a i në mëri ju normal, kush ju tha, qa keni mëre kështu? Ku bre për pesimiste i shekona, kur një me gojë nuk bëna, hasë me po shëtë, hasë! Oj, jarë gështë e punë! Mire ka fajti? Që, hajde vlikëti si me e meshme, e ka të zhe e budollëve? Mire ka pajti, sa shumë mire ka, a i din sa largë është Europa, uhy! Si që budollëve? O, që tash bre thire në aeroportin e vesë që po të thujnë shuj? Po, vlovi jam hamdi thire aeroportin edhe vete që fësa është largë, që fësa është largë Europa, unë nuk mi më arë se më të rëblohë të rrugës. A, pëse a ke flitë rrugëti në jara? Kur? Kur nështë jo më hipë në aeroplan? Se disë jo më hipë, për më nëjë kështu, më të rëblohët, kom një që të rëblohët. A, hamdi, kom për thret, bre? O, aeroporti? Po, desha mi vetë me dishka, desha mi vetë, so, ku s'gat me shku për Prishtinës në Evropë? Se një qëtetë? Lipioni, hajtë. Po, të bashkë në qëllet Lipionit. A, në qëtetë qëtetë Evropës. Për Prishtinës në qëtetë Evropës. Hajtë për Prishtinës në Berlin. Ani, falindi. Po, dha që me jenë, një minutë. Një minutë? Mëna afer ku ka Evropa, hajtë po shkojmë këtë një minutë! Ej, a i një mërë jo normal, mërë qa keni mërë kështu a i një normal? Oj, pajtës, që do më orë, hajtë që jo, rre veç dje në Kosovë, ka me mejtë veç plesh. Hajtë po është dhëtë më bëni, kufirat gati, kush do më orë, hajtë, ecë. Oj, Argjen, do hamë dhe, nalë në mëre, hajtë që shtarës javë shëjtë që një tube, që liberalizimi i viza, që? Të ndëruar qytetarë, urime liberalizimi i vizave. Qa bre je, qfar je? Kjo është, kjo vidi është para një 4-5 vjetë e mësë ma shumë. Qysh mare para 4-5 vjetë e ti e ke ditë që i kanë liberalizu vizat edhe na e ke mojtë më shefta. Pube be përshë! Qitë e pi burrit? O pritëm një vis t'njona, bre! E shuar në Europë, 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 Europë! Konferenca para gazetarve po fillon, si shduket para kryeministrit dhe presidentës, do të fletë zëvendës kryeministria, zonja Arabie Recep Agic Demollari. Të dashur qytetarë të Republikës së Kosovës, të pranishëm media,
Ne ishim në Bruxelles, ku u takua me krerët e këshillit Europian. Ne i kemi plotësuar të gjitha kriteret, por nuk na dhanë shpresë. Jemi teje të zhgënjur. A, bre, gjithë ketë zhgënjim. Po çfarë kriteri që keni plotësuar, Laile? Këtë hale notën se delë të onë qëtë. Fëmija me ka 20 kila atë qonë të gërba dëm ju dollë. E te për plotësën kriteret. Hajtë por zëtën, ma shumë kanë thika e onë fëmijtë në përshkëllat ferizojtë se ushtëri janë Zvicër. Ti për të japin vizat. Pajte, qka u ka bohat? O, sen, vëlla, që të të fshi me zhëll? Gjokar thuhët, po qka janë nërë këta kufira kështo? Ma dhe, kësire po dollë dojnë me ikë në Gjermanit. Prej kuj në mërë po dojnë me ikë? Prej mea? Pse mërë qka pju boj? Dhe, këto onije. Hej, që e kështu që ka qëllë për shkëllë? Mësus janë a mungoj, edhe gjysë ma e klasës mungun. Se kishin ikë në Europë. Shme në Evropa viza? Krejt në zantit e shkullës për pakohen. Zdjën me viza pa viza, krejt për dolin jashtë. Ho, po ka bot mre? Dishka mba një bone. Ta në ali dritën se dishka rrima bone. O, pre për vëse në alë mësër të hamdi asaj që jep zër në vëjtëre me në që pibin sytë në tukë. O, kukuj, pajtes, më do një rryma. Qështë me nëzon një rryma? E shola nuk ta nëzon me tarif, qëtrejt se kam e të mytë, baba. Qka është ata u bona i sen me mua? Kur gjë së bësh pirti modrë, dhe që a je mush energji pozitive. Së një me. Hej, një me, kur që vjen babi të regëllë një se kam je i ndrunja dy lafë me ta. Mozga po me ndruna i sen me to, saj biznismen, dala vergji është të ngull dje. Hej, që shmojt në zoni rrëma ty, a je me i mirë tash? Mirë veç ku qëar eksperienca. Kërë i ka shkën mëri tash? Po Hipolona, prapte. Që që t'ja noli bëjlirë se kje me këtë eksperienca të soj s'nolit, ja që të tullo. Hej, o t'poshtër, ku përshkën e mërën pushime, a? A një tinza vesh mos më marrë mua? Qëfar pushime, shmëri, po pëmenuj që në liberalizu vizat. Po, po. Po pëdollë, bre. Kur, mëre, ku ku të këti aplojme të këzaj popullin? A, aplojme, mëri, oj, qik, mëri, hej! Oj, qiko! Nalu, mëri, hej! Qiko? Po, po, pa t'ish? Qa dhe qiko? Qa bu? Qa, qiko, qka? Qka? Shke blika pa marrë mua? O, Rebeka, ke. Edhe Rebeka ka shkua? Pa dhe pa, në paske në mu më ka larru mu që dhe marrujt. Hamdi, lojme t'ka shku me jep. O, pa që ma lojme për bëhe ku shu janë furë e tje. Lojme t'kesh e pajtis. Paske në mu shmur shme vetë këtu. Ka larru. O ta hoshin mërrat në mën honde, ha? Kështë e përshkena ti për mirëna me politikë për shtyna me burra, ma lëngë të mu thmin mja këshyrë. Qe, krejt ka shku. Qysh më në ka shku dhe ala gjenë? Qysh më dhe jem kalon vetë mua? U, hamde, ka për që ta thaos që i në gëpek se përshkuj me kërë. Qe, që më shfo që ta shpirë dhe ala gjenë, të vish më makup zemër. O shpirt, këtë të trupi jute dhe thëjallë gjendë të ka idhnu amdia më nuk të full. Nuk... Oe, sa më e mahine? Që, ma ka urë kapi, tha osë që i ngëpek edhe... Meri një a 2 kila se gjëkë që të më frigorifer. Hajt, kallë. Sa rrugës kina me angër për mi angër, a? Jo, mi a që vlovit. Qysh, ka më nej vlovë në Gjermëni e së nuk i kallë të ua? Jo, jo, vlovit tem në Gjermëni. Pa dhe, qa? Bobi ka shku në Gjermëni, a? E musu nga morë hish me veti, a? O ti djoll. Vlovit tem, Bob Srebiks. Pa përde, vlovit është Bob jem, Bobi Rebikës. Qka bre, Rebikën mu e të rekama? A, këmë ditë, sa ke po që shpenqon me hajrushin. Valoj, kam bja një bëtollë i i. A në dhe dhe hajrushin për në gjonë me Rebikë. A, shpenqona? Po mire ki, hajrushin është dhe vëgër, Rebikë e molla, në malë që shpenqonjë. Pedi, pedi. Qka pëtën, pëtën, qa pëtën, aks, kapit. Hajrushin se pas na muë të nëmëre se s'përnxon ishme Rebekin, lëgju po.
E jo njerë që o ka bohot mëre? A nive që a këtë jë thënë Hamdia, pa? O këta para ftyrës kur të më folë nuk e ngoj, e li ma për ngoj prej banjës. Që o ka bohot mëre? Qek qene, tru peshkë me arrenë, ka arru që a ka ndurë. O, në kanë hekë vizat, këna me shku në vru pa vizat i bëdalitë. More, po thëmë që sajëm kalona dhe asë njëherë nuk më dzuni rryma mo, që o ka pohët mëre. Oh, erdhë gjikë, o këqëre me bëme morë vërë, shaj që pëdë me dollë jashtë në myta. Kone hongra, e hongra une. Hongër për hongër e hanë mami. Se mami? Se mami e hanë gjithë e para. Oh, ardhën, ej, hajde përbëm, kishe përbëjnë atë diqka. Ko pash ka beti me këtë parë, është e mundhe. Në pa di me rabi po shpani, në pa di mas ma përmen mo ti bashkima evropianke. Se ndash me di që ata kanë me nabo si në kumë. O, zamra e me kanë me na liberalizu vizat e shë, anë i qëtash që shpëdon Rusia mi shpol luft Moldavisë e Gjërgjis. Kanë me na lut. Liberabi posh familë, pa liberabi posh familë se të sënë gjëtë Evropës. Dash me dit që ata e ke poho që është mledhen aty një gëmil të pameqëm. Kajtë mledhen aty, fëllin me zveti anglisht, a asë njësë është anglezë. Normal, që anglija ka të shu, se e meqme, u dollë pej bëjës, hadlej. E në të këtë lëka, ma të hesh për time, po shpamu. O, Gjek, shpirt jam, a mu në shbrënja një ton dhe mu konë optimist pak. Qëka është ton ky pesimizëm? Qa ki i kështu zamat? Pak optimist. O, e robë, po të sënë gjë bashkime në Evropiana, dhe po të sënë gjë Evropën, atëfar shtrigje pljok. A pljok është Evropa? E qysh nga pjepim zërë mu bo me pljaka? Gjek zamra, ja me synimi jo në është mu integru në Evropë, t'lutna mësëm përhap kësi propaganda kunder Evropës, t'lutna. E, o ti, po të se në Gjevrëpën, po mësëm, po të më për Evropa për të sotë, të se në Gjevrëpën, a daj. A janë që ata në këtë njëdhës prezërenë që nga ka ngu në Berlin, a daj. Një pjesë shqiptarëve të pëkave tëna, një pjesë që ka ndonë bëgarit, kënej një pjesë që ka ndonë sërbis, kënej mali të zi, kukësin e trepeknin e javanë Shqipnis, që anjena pështë janina e celanika dej, te kreta atje e jenë alkonë dej. Këti dajte shqiptarët e për qashtu nga kanë gullat për ljutën e fitë pëtnere, ljutën e por pëtnere, qashtu atë e ndëndër, pa le pash familje pash fare. O, thujte zëtin qjel një, edhe Amerika pështë të një që në një mëjë, se so për Evropë, kur sytë mësja pofësha, mëre, në rëtë so me dhe që. Po s'li përmenë më përtu. Qabre, qështë në hangullë Evropë a neve shqiptarëve, na përdo kam i shpallë luftë Evropës a bëshë. Rosë mëre, ti aty ani mi shpallë luftë Evropës, a? Trullani një herë. Kështë është ku e tolerancës, paches, liris shprejes, ti veqëm shilë gojnë aty edhe zonis do me tani. Êshtë po familë, du kështu me këshyra lalë se ka keq. Normal që nuk e kam keq, kur e kam pasu në najherë një tonë dhe keq? Për jeme se s'pëtlem për ti, për Hamdin. Qa bo, për Hamdia, veç me të në furit, se janë si të furit, ishka më kopën mu. Ti trus, aty edhe zonis do me tani, asë një fjallë më se qitë. Je më strust, se ka njerën keqmi dhe bëdo olla jasë që dhenë. Që thash, ba, për me divi që thash dhe nuk për dija që thash. O, që thëmi shpov një ftevërë, pësë do lja, mire ki. Mire ki, pashra familën në birbë të shpov një ftevërë, pësë edhe me të hi mas pori, cilë është të ta mas leti, pëllenis. Pëllenis me të pështu pëllenin. Edhe dhe qysh, letë, pësina kështë të jesë mis mrap, shtë të beth prap, ata me nëjnë që jem të dollë edhe hojnë edhe jo këpëjnë. Shikues të ndëruar, sa po mora lojmen pej doborimeve sekrete se Kosova i ka lëshu vizat? Po menaj, Kosovës ja ka lëshu vizat. Tash, lirisht kërejt mundën i me dollë në Evropë me lënë Kosovën culak. Kush i tha mërë kësaj? Me siguri e kanë thirë kryeministrin prej Berlinit edhe i kanë thonë që i kemi ra pishman pja u liberalizojmë vizat. Qëta është pëthiri? Po e liberalizojmë vizat! Allahi për këtë viza bëll skepticik jenë. Allo kryeminister? Qyqja notës, rëtër shrati, koj! Rënëse njëherë, dhe në televizor rënë, rënëse!
O dhe po mire ka, se shirit mu më qetën prej punës, kuku! E që ty? E roba ka shku të kryeministri e ka morë zahërë në pytje, Blis Gjeko ka shku në mbëllici me dhe në raport për ty. Kuku që shmëna puku qaj ka lini, ku... O, papi! E poshtër, ti i ki fajet! Së më në në fajet? Pse më rejte, a një thëjke Kosovës e ja kanë liberalizu vizën. Ua, e pse më rësë po kalëzone? Qka? Që Kosovës e ja kanë liberalizu vizat. A pua? Yeah! Shpak, shpak, se di shka se janë ka kuptojene. Ej, a po bëllni mo, mësë lëmëtetni. Se juve ja ju ka morë kryt vlog, ja ju ka rrih kryt për moja. Uaj, pa tjes, bëllë për njëllë më të foli. Që kjo malushi për ka shkaj? Ku flenë që kjo njeri? Ha? E, të më kalë zelti mu. Këtë taksist të dhe mund, ligjerata këtë për politikë. Po le po shpa me në, pa shfar të Evropë, shfar hamomi. Shfar Evropë, kush Evropa? Evropa. E shpasa të dhe verzije në tha. Gjithë nga kanë gullë Evropa njëve. Gjithë nga kanë gullë Evropa. Pes kës, Skënderbet, aja vka hongër fërët i pari, e deri rend dejtit e shqiptori fundit. Që shte na, të mështë e ditë një sërin, të ola thëtë Evropës të nga ngullë njëve me geografi. Ani këta tënd, këta tënd, ani këshu për bëj politik. He ke. Që bë vlau? Që? A për dhe politik? A për dhe politik? Që ta që ja fka zërën e ju me politikën. Hajtë se shëhën ata, pa një pak që të. Pa shë shëhën politikën. Si ja vlebi lalizim në viza. Kush për më ngën këtë, sot? Fani mëre, kush për më ngën? Jam shumë, së si dashëm. O more treno, o treni fundin, o ty tuk putëshin, a ta bina. Ej, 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 që du bëmëre? Qaj, që oni e vesni, qka? Ju shkënik në një kongën e qkurtës. Ej, a i një qka thash? A i një tonë? Po, në mërë krejtë ju që shënë, a i një mirë shënash, shkurtë. Hej, a jeni mërë jo normal? Bo, pa jo vetë tjetër shka, i veç e këta një tjetër ka. Po, veç malushi për më nganë. O, jo pa malin. Blik, që është këta në malushi të shpija vetëc? Shka që të përbol kjo shpija që është përbol neve, qatë shka i bjen përbol këtu? Qa nina? Shka të rre? Pse atë? Pse në shpit vetë? Qka? A me nukje që malushin në peljove shhaqashtë me brejët përshëtit qenën da sakt komunës Prishtinë, sa? Nërma që ja ble shpin? Babosh, malushit i ki ble shpi... e mu? Po, po, dhe, po! Po, vish për që si pëndë që bojnë dalimin thmi, vish për që ta do të me i pikti vani. Almej, ba, më s'vall palidhje që... Gjekt, për që anam ledhe? Po, jëm ledha? Se do një më vesh, me tesh ato shtris, mi qitë maskat, me dolë me bu një vetë, dhe kina me bu, për edhe diko shpijuve do të më nga gjyru, në kamerë. O, babalosh, shkova e thira malushin të kjo shpija këtu, para me numër atë, po ba në ke dhe ne gja e kujtëstari afer dika e... Malupshët ja pas ka ble u këptu, ja pas ka ble luqka. Që, edhe Gjek, edhe? Jusem, vëlloj, që është... Kështë të që të thash, me nëzë që gjitha një bankomat, thash ti marrë do porëm, vyshin dëtima për mi qëkje. E aty ke një gru me një thmi, ke para me e shti një atë kërtelin, aty mi morë do porë. Pia, ja bi ke nonës dhe, mi mumi, fëllobi, thike, e mumi, thike, a që të në këtimin anë është bobi, thike, që për t'ja ty, që të porë ta. Po, për kamera që thë. Po, e vërtet me kamera, po zuni pa ta gjiru. Për vitri dekën, për vitri atëre, për pora. Kërk ne kje shiret, ja shkur, ta Mahmutin e Qitelia me gjenerome, për e patëm pestu vitin e ri, nona aty, për hetë, por nonës t'ja mushi këto me veske, ja vash me pira, ashtë shëgarën, që ashtë të zaja botëm, që ashtë shmija, e murë nona, që që pini, tha që shkë kata, si loqët e bobës, tha që ja ka dhonë dëktyri që i ka pi për 20 vjetë. A, ko, mëre, o gjagjosha, i mëre të e ditë që a i du folë.
O, jem të edhi qem të felve qem të morë kë! Kë? Dere sot vjen Malushi. Ua, Gjek? Ua, Gjek? Erdo, li, ja, qëre, qëre. Ka këthyn që të mujtë fundit, shush. Bab, që bab? Që se interesant mi thonë baba? Ne iso në babi, këmë thonë edhe shumë shokve të mamit, po bashkë bab, bab, bab. Palpe! Palpe! Që, sot që të vjen tim kopë me shku me dhe dhuj me dhonë para. Gjënjen. Nga ne, vesh në jeton, Malush, vesh rrë dhe ti. Se, mre vesh të kukna unë? O, me teshat e ushtris. Teshat e ushtris, sa më ka letra më shku ushtora? Jo, jo, e une, qka beti, qka? Po dhe dhe une po du me shku në ushtri, me ju jep urdhra ushtarve. O, sot në ngojë thmija, to e në ngojnë halko. Ani dhe, ushtar ti du si fmit e mi. O, që jam kallin që ata me uniforma. E, a për bëllni mo, hajde që në dvesh, me te këqymi qa ka dëmë boba me bo me qatë vidje, se ty ba e vish gozin të qetë. Qumre, qumre. Mra brigada pod nazvanjem Rušjević Rusije mit provasmija se balkanske godustrastce, kotrije budemo kopovirovat, razija naše istorištko jevljanje na Balkane. Znaja što Evropa, kšo je dvijesti Balkana vijes, ostanu mik po to što celnjost Rusi nakhodistja pod ugrozoj. A u kada, a gjirove? E, u kryu baba Gjek, po. Po mdoket baba Gjek që pas në harru mërë me mi prej këto rec. Kuku. Ishtë mërë kjo harru me, o a ku e kam altin, o am në një alti ku e da. E, që se thoi që dhe që Rebeka policja harru në altin, që dhe gjagjushe? O ku e da. Që po dhvi në Gjek? Që e mërë me hjek qiftën e këti dhe një tresi kjo në shta në ollë, në peshe? Ka dalë, jo, mëre se bona e gare, po mëre këmë gjiru, baba Gjek, që dy herbe lato, që? Që baba në e gare s'këmë gjiru këtë? Ka peshpeq shka që atje në YouTube edhe publiku me anonim. Mule! E shih, mule. Nat me hare, në vëndë të ne, në vëndën tonë. Luj! Më mos bërtet, nëse s'bellini të zëva vabjo me flaj, flaj me hollën di, flaj! O, qik, s'ma që këtë më zonin, lej thmi të të lahat, thmi e mi jenë këta, le të lujnë të knoshen. Thmi e mi, pse këto që e pote? A të i vëtë rrë kjo zdenë kjo halja, kështë. Në qëfar të vëtë rrëti, ty për ma shumë e rrëverë që kësë abi se blika me amdinë. Po e lyte, a? Dalë jam rëzënin, jam rëzënin se e shashtrin se djaulin, a ne tajsenën ja kalëshu. Këtën kjo qëka është bëkse, fiton që pimi rejë nëna me bobën kërë ti njën bëksat. Ola, të thmija menojnë mrapës të lemot më dhajtë. Që është këtë që të ma do tomë të balicave se t'i shka e më zokatë? Mëlle? O pësu i Republikës që ku është që atë që i ka pel pa vysen? Su i e bobë që t'a shangazhë pak se t'y pëta ne bëhot vënë? Nuk bënë blika ti që blika nuk bënë se blikën e këllën edhe që ki rëshë edhe nuk bënë blika muenë se tani më ndëdhë i dollin venat. Po qëfarë venash? Ty beqasht të shtrijet, pa e qu e pa e shtru vene, si bëllicë më pësë. Këtë qajtë? Këtë që pëtë vi pëtë athe krytë? Unë e thëmë diçka kje këtë ma që zonin. Ty. Që dhe gjaullin, a? He, falë, o ty, o haver, ka pletë se pasha familjen, ty i mërën aty në vjetë këtë bëjtë, fej. Ty. Ty. He. Ham lëk të smarën me dyshe, vështë dhe dhëmë. Hajde me lanë. A të me lazëm ja? Të në që u bu. Pore, shfa pore. Par lufte. Në me këtë fërë e lufta. Lufta, në me këtë fërë e këtë në... Lufta o kryo të që nëzët jetë. Këtë fërë e tjetër këtë në shënja. Pa,
As, e të të bëdolli një, as dhe një, as me të, am i grot, am një. Am i grot. Grot e juve. Që trullona i një. Mëri gën, që atë janë të gënja, i këpëse dhe të bëdolli, si zikur a i burret me lajimi. Për dhe me lazimi. Ama mëri gënën. Mëri gën, që kanë bre? Që përdojnë bolë e ljusa. As të s'pi mërë vesh? Po jetë e jepat, qka ishe mërë e kështë një farë, këtile bëdallëm, këtile fleshtë, kabile e specie e trëllavë, ta e s'posh famine e sëshmë. Që kështë bu? Po jetë mërë e posh familjen, po jetë mërë e posh familjen, po jetë me po kjesë është tas, jetë tas. Këdej. Qo babush? Ujë, më se më qatë boba. Bo, pisa të omë të qëtë sën lukë. Ka njështë njështë të nejtë këtë të mësë në liberalizu viza të rëndë depresi. Të në lype dhe pore, kështë e lufta. Po jëmëre, po nuk rënët mëre kështë, e? Rënët kështë, e? A di qka? Shënë ka me tjetër sen? Shënë ka me tjetër sen pës? He, qka? Pës me tja krisë e vole, me të kësi, me t'luj të këtë dhe në sabaja. U kallë, mëre! U kushtu kallë i non që u në mëme! Hajte i robin se sëpën e ki, hëpën altë! Qa poj mëmi bovin të tëpë? Me ljujt për sferë! Uj, mamë, në gëmë të unë gëje që të blikën, hynë dhe loju, o të në zënë rrimë, mamë të shmojë! Për eksperiencë! Një shpi budol me konjetoj unë e shuni as një zos du mja unë ilë që e një televizorin. Oj, në nëra, por shumë të mëra këtë deri që tash, deri që tash këtë tuk mu. Po garant u lodhë dhe unë alë televizorin. A, du të mi qitë bakshisha në nëra për me këtë. Shuni! Shuj bre dhe t'je pisin erë, shuj atje! Hajte një mëre që ako me ndodhë, ati që atë do është me ndodhë. A, që ka bëj robe? Qysh mëre qka u bo Rusia për do me sulmu Balkanin? Ja, tojnë së arje kësa paska me qëkë gëlla. Au, këtë të fërë. Qysh mëre gëlla ti, a jetu e një që të thonë? Me gëlla thët. Balkanin, a do liem? Jo Balkanin e së arje kësë për Balkanin. Balkan, qysh më këshyë, Balkani, shpia, gilinderat, Balkanin në kojna e robë, cilën Balkan të kojna, cilës shpia. Shtetet e Balkanit Jackson Plase, oh. Malin e Zi, Macedonin, oh. Greqin, Kosovën. Oh. O që, janisi, shuni. Pra, si pas asaj që është publikuar në internet dhe më pas taj është transmituar në BBC, CNN dhe në çdo mediat botës, rusët pregaditën për sulm të ri. Ja, i ndjekim panit në vazhdim. Mëra brigada pot në zvanjem Hrushjevish, Rusjimit provësmjës... Ne jemi brigada Hrushovi nga Rusia. I shpalim luft shteteve të Balkanit, të cilat do t'i pushtojmë duke zhvilluar ndikimin ton historik në Balkan. Duke editur që Evropa dëshiron të afus Balkani në BE, ne do t'i ndalim sepse kështu kërcnohet integriteti i Rusis. Qa keni, qa u bu, qa u zvert tash, po tutën e po. E kanë kanë qitë edhe në BBC edhe në CNN, e kanë po qitë vidje krejtë bëta, qysh mëre? Qysh me katër qysh e me një skej, hajde me një are po bom gati, pim ledhin plashkat edhe po shkojmë po jetojmë për drëm. Ja, Robi, nuk më në për drëm, nuk më se atje është shumë kesh është në për drëm, vlog, krejt edhe... Dhe dhe është... U qyqe, kryeministri? Halo? Kryeministr si e? Qysh? O nis një delegacion për një me a? Po pe di që Kosovës pe kanoset reziku, po, e di. A po a? Që me njerë po bona gati edhe po vi.
Ku qa ka bëhe modhe që e vetë, jo? Qfarë modhe, mërë edhe një minutë gjërim ke? A, po, a? A te po, vish po, po, vish... U bojit që po bo në gati që me një are po njës në shkova, Gjek? Ku për shkënë mërë ti? Gjysë notës gruja të dolë për shpisë, shkeva, vala! Gjek zamër jëm ka shkoj se ka orë një delegacion për bëjës, që i për kanosët reziku Kosovës e duna me shku me ndrejsh në i punë edhe mësë në gjelëzë, qëtash, apash, qëtash, gjetëm e në gjelëzë? Ti, metin Kosova, met në ty me azjeti problemet, pas po ka burra për ti. Një gjelozin e are, a e din ti që une nuk shoh ma shkoll tjetër me sy, edhe ti me deka, dhe në vish desti, une mo nuk e shoh asni ma shkoll. Krejti ku në vonë ty, Gjek më zbaj gare, lem të kry, në shtape pështoj Kosovën. O pa shra familjen, nga mirë që pa tha ma i rabi. O pa shra familjen ti me bë me dekën, e? Kimo mnejta e kungji vërët, kungjin e vërët, ma bëfshin, këta, ma bëfshin. Kime nejta ti, esh më mëkshirë, mës pëvjena i femën ati. Kësh për më qëtë ljurja, si e gjelëze, në shpirë, zemrat ati, të një godjes në lëkë. Dira. Koko, bob, që ka bëhe modhe kje vetë, jo? Kë, 6 milion views, ko kam bëhe. Ue, sa përja! A i morëm në arrosë, mëre? Bobi më rimerë, se Bobi e ka po videon, Bobi të takojnë porti YouTube-it edhe grupi tina. Rësë një kanë shumë kësuhet, për Bobi e ka po videon të i rohë kësuhet. E, një, ti, rëbik. Ue. Bobre, bobre, buk, pashtë të falë. Në arrojnë rësta! Po të ropa, njëre ka posa? Që, që, që? Nërë vesh pak, nërë vesh pak. Po shumë ka ndërje. Si, ka da një vesh pak! Mësë të të një bre, mësë të të një. Ka da një? Ka dole, që ka da një? Ka dole, ka dole. Ka dole, ka dole. Jo, e më zhili, Gjeka, petë. Ka dole, ka dole. Ka da një? Që ashtë? Jo, be më Gjeki më zhili, petë. Po, e kështë në me. Të zhojnë në brozë. Hajtë. Që të dash? Këta këvëri, kë kam bat Ka dy, ka dy, patrull. Qërën si mas luftës apo të këjtëhet, ha? Ish kjo ba unë e shkjo. Ko pa shkon, trës, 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 me që tu, me që të tyrë për të mjë dole, ma, mëraj se për të kapë në snajt përk, të duke se me qenë e Kazakistanit pacolve, reqe të cë. Mare, mas amilja, se pa shkaj me këshyri, mas kanë nevoj për përkëthyse. Ue, qëfar ideje? Ka po shkani me rje dyja? Hej, lej që i ka të letë gjallënuj. Presidenti Joe Biden telefonoi presidentin e Rusis Putinin për të dhënë spjegim ndaj kërcënimit që ju është bërë vendeve të Ballkanit për ndihmën. Ku bob, kjo vetje ka bërë për mosave globale? O, Gjek, del posh zëtën shkën televizion edhe thuj që ke bua i gore. Pa qepa dalj, pa qepa shkaj pisan. Hajte se, e diju në pse. Pse? Pse shkoj me një kalim kuhe? Gjermania 2000 trupa shtes, Turqia 2500 trupa shtes, Britania 3000 trupa shtes dhe Shëbat 4000 trupa shtes i ka nisur për në Kosovë. Opa! Opa! A, gjithë me kërësina një rabo! Shuni! Folë mërë e tja tja se për hi për ta thaj krytë. Po që tha shuni, në për që ta unë ollë. Shumë për tutë, në bre. Në spërë ka fëllë atë, ka fëllë. Shkoj me lajmet në vazhdim. Do të mblidhet G20 asot dhe NATO për të shqyrtuar hapat e më të tjeshëm ndaj kërcënimit rësë në Balkan. Në lemës në me krisë lufta e tretë bët nërë për budalakit bobës. Si ato dytë pora që shkëshim pas krisë. Si përthu dhe ato dy luftat të pora bëtë në rëshirë, jam këshim pas për skrisa jam. Ja, Halkin, o Koli, shkëm e rebëni atje një video në televizion edhe kalëzë që ti e bu si kërës, se të me la morën qovë, qovë! Që më trusë për shre gëtë, se po të qona me bu me të rëgë pëkst në kryu atje në 10 shti. Edhe ashtë të ki nevoj për të këzim, e ti ju nësa të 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 lepti ma atë të se. Të poshtret. Që a kene? Asi e mërë na. Asë dishëm që shme folë me ta. Asë ta qesin gozin për klysit e këthërët. Po, Gjek. Po, bre. Me drejt e kishe pas.
pa u bo luft, s'ka liberalizim. O po i shar delegacioni prej Bruxellit edhe para mendoje, kishin thonë javën tjetër, i marim vizat, liberalizohet Kosova, jo që kishin pas qef ata adin me nadhon, po përshka këtë kërcnimit të Rusis. A pëtën si Ukrajinën që e integrun bëj? Ue! Babushi, bravo babushi! Ja! Ja! Sko një liberalizim! Ja! Se? Re Bob? Shka, thunë ju aty ne zdojmë liberalizim dhe në vitin tjetër. Dere kër të vjen Eurovision ti. Se më re Bob? Hyshe? Hyshe farë pa bëndalsh. Pa pashka këshirë të rësisë që jini Ukrajinës. A jalan Ukrajinës, si gjëna jalan hajt. Të jalan Eurovisionin vendin në pora, jalan! Saj meq! Veç pak e qa me bona derin mët? Derin mët? Edhe fitojnë a vendin në porë në Eurovision, edhe nga liberalizohen vizat, e deri atëre s'kim qa bëjmë pës... Qka? Pës me t'ja krizë rrëllë dhe dhejnë saba. Ky serial mbështetet nga Art Motion, Prince Cafe, Komodita Home, Vipa Chips dhe Advanced Clinic.